Përbol barqashtjes, aty u konë kofja shtetit. Aty u konë kofja shtetit, aty ka posë edhe kongtore, sene, aty ka posë, po më kuptojet, su që shjo, po më kuptojet se 55 vjetin. Që ka shkua aty, që ka qenë atmosfera? Po atmosfera u konë, që shme thonë, qajo atmosferë mo nuk thejet kur. Qajo atmosferë mo nuk thejet kur. Aty ajo kofja u konë plot, gjithë. Ka pos muzikë, ka pos kongëtor, aty shkojshin edhe pleqë edhe ri edhe këta të mesmë. Kush ka mujtë ka imë rena veç, kush ka pos pore normal, ajo, pa pore nuk së mundesh me inë kofi me pi. Po aty nuk qyrshën shambull, ajo në konë Kruat, ajo në konë Roma, ajo në konë Shqiptor, jo, jo. Aty pa marë parasysh kun, aty hojnëshën, pishën kretë bashkë. Kretë bashkë aty s'ka pos kur farë problem, po qajo koha moho. Së ma mërë menja që i këthejt, se aty u konë bashkë jeta i sheshëm, jeta i omelë.